A ka gru më e ndershme në fytyrë tokës se Aisha radiallahu anha? Nuk ka. Aishën e ka pastru Allahu në nderin e saj me 11 ajete në surën Nur. 11 ajete kanë zbrit për të tregu se Aisha është e pastër, madje më e pastër se loti në nderin e saj. Kësaj Aishe, motër e nderuar, kësaj gruaje, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vajza e Abu Bekr es-Siddikut radiallahu anhu, me gjitha privilegjet, gruaja që Allahu xhelle ue ala thash e ka pastru në nderin e saj, kësaj gruaje dhe të tjerave të ngjashme me të, Allahu po i thot fela takhda'na bil qawl. Kujdes si po folni, kujdes si po komunikoni, veçanërisht me gjininë tjetër. Mos u llastoni në të folurit e juaj. Subhanallah. A është e mundshme t'i thuhet Aishës kujdes ç'po fol me tjetërkon? A është e mundshme me i thon Aishës kujdes ç'po ec rrugës? A është e mundshme me i thon Aishës kujdes Si po lëviz, si po sillesh, kujdes se mund ta provokosh dikën me kët. A është e mundshme këtë t'i thuhet Umi Selemes? A është e mund t'i thuhet Zejnebit kjo? Po Allahu i ka thënë atë. Allahu i ka thënë, kujdes. Kujdes. Prandaj gruaja muslimane gjithmonë ka çfarë të shton në kujdesin e saj. Dhe sa herë kemi përmend, ndoshta Aishës Allah i ka thonë, subhanallah, kujdes në fjalët e tuaja. Aisha çfarë ka fol? Aisha ka qenë nona e ashabëve, nona e jonë, nona e besimtarëve. Po i thot nonës kujdes ç'po flet me bijtë e tua. Çfarë ka komuniku Aisha me bijtë e saj? Ka transmetu hadithe. Ju ka tregu çfarë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe këtë e ka bërë pas perdes, askush nuk e ka pa fytyrën kurrë. Apo kështu Aisha ka komuniku me botën e jashtme. Kësaj gruaje Allahu po thotë kujdes. Apo se mund të provokon dikën dhe provokimi i dikën tjetër e rrënon projektin e takvallëkut, nuk bëhesh e nderuar. Nuk mundesh me vazhdu më tutje me llogarit në devotshmëri, ngase duke e rrënu me këtë provokim. Nuk po e llogarit te Allahu, a e ki me qëllim, a s'e ki me qëllim. Këtu nuk është ka bëhet për punë për nijetin. Ja, ja. Larg asaj me qëllim me provoku Aisha dikan. S'o me rëndësi qëllimi, është me rëndësi gjendja jote, sjellja jote, kujdes. Në qoftë se Aisha me perde, apo nona e besimtarëve, mund të provokon. Atëherë çfarë themi për ato motra muslimane që ende nuk e kanë vendos shaminë në kokat e tyre, që sa herë dalin, mund të jenë provokim për dikën? Sa kanë hisë ato në këtë atë? Ose ato të tjerat që e konsiderojnë shaminë mundësi për zbukurim më tepër se që është mundësi për devotshmëri? E sa herë kemi folë për këto çështje që të jemi të kujdesshëm. Pastaj në biseda mund të jetë një motër muslimane në shkollë. Kujdes si po flet me kolegun e, e shkollës. Kujdes si po sillesh në rrugë. Kujdes si po ec. Kujdes ngase të gjitha këto të llogariten në devotshmërinë tënde. Pavarësisht a ki ti qëllim apo nuk ki qëllim. Dikush mund të thotë, mos është kjo pak dozë e tepruar si po na drejtohesh hoxhë. Unë po i flas me fjalët e Allahut azze ue xhel. Në qoftë se nuk ka qenë dozë e tepruar që të komunikohet kështu me gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mendoj që për çdo kënd prej neve është dozë e merituar dhe e mjaftuar. Prandaj fala takhda'na bil qawl. Thot fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Ngase mund të lakmon, mund të provokohet, mund të rrëshqet ai që në zemër tij ka smundje. Për kënd bëhet fjalë ai që në zemër tij ka smundje? Kush ka komuniku me Aishën? Kush ka fol me kush ka fol me ta? Ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mund që të fshihet në zemrën e njeriut një epsh, Allahu na ruajt. Dhe një komunikim i pakontrolluar, një shikim i pakontrolluar, një lëvizje e pakontrolluar mund të kushton shumë shtrejt. E që ne nuk i kushtojmë vëmendje kësaj apo. Ne kështu Allahu edukon, kemi qartë edukata e cila nuk ndërtohet në transparencë, edukata e cila nuk ndërtohet në komunikim të drejtpërdrejtë, kështu jemi. Edukata e cila nuk ndërtohet në qitje sheshazi të të metave tona, nuk është edukatë. Edukata që bëhet me politikë, edukata që bëhet me llastime, edukata që bëhet me lajka, kjo nuk është edukatë. Andaj Shejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullah, kur ka qenë në burg, i ka dërguar letër, i ka dërguar letër uh, nxënësve të tij. Dhe u ka thënë, ma bëni hallall për çdo fjalë të rëndë që ua kam thënë juve. Ibn Tejmije rahimehullah, çfarë fjalë u ka thënë? Ka qenë i njohur në gjuhën e tij për kujdesin e madh që ka pasur. Po nganjëherë i ka qortuar ndoshta qortim pak që ata e kanë konsideruar të tepruar. Thotë ma bëni hallall për çdo qortim të tepruar që ndoshta ju kam rënduar me të. Thotë mirëpo dine se Qëllimi ka qenë pastrimi, ngase në qoftë se dy durt janë të papastërta, nuk mund të pastrohen pa u fërkuar mirë mes vete. Edhe ne nuk mund të pastrohemi në qoftë se nuk ballafaqohemi guximshëm me të metat tona. Në qoftë se nuk e demaskojmë tërësisht veten tonë përballë ajeteve kuranore. Dhe nuk mund të pastrohemi kurrë. Mirë me lajka, do ja bo vetes qefin, na jena mirë, çka ka, qysh ka, duke u rujt, se me ja thonë këtë fjalë mund m'u prek, me bo me thonë kështu, tani s'vjen më kurrë, me bo me ja përmend kështu, kjo nuk ka, kështu nuk ka edukim. Nuk ka edukim me alergji, nuk ka edukim me të prekun, Nuk ka edukim me idhnim, kështu edukim nuk ka. Edukim ka me ballafaqim të drejtpërdrejtë. Që kjo është pasqyrja? Jo ta akuzojmë dhe shpifim. Po në qoftë se Allahu thotë kujdes Aisha si po flet, atëherë kujdes edhe ti motër si po del në rrugë. Nuk është e mjaftueshme mbulimi i kokës dhe e tëra. Kjo s'u kry komplet. Ka shumë gjëra që duhen të bëhen. Pa nuk është turp nganjëherë kur në kalim ose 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 për arsye të caktuara njëri nganjëherë nëpër kafene të caktuara sheh motra muslimane duke pi kafe, duke qesh, duke vendos pozicione të ndryshme kështu me radhë dhe mendon se është e mbuluar dhe ka përfunduar procesi i kujdesit të saj atë. S'ka përfunduar. Tesha s'është fundi i hixhabit. Prej aty fillon kujdesi specifik si duhesh të sillesh kudo qoftë, në familjen tënde, si duhet të sillesh në rrugën tënde, në shkollën tënde, madje në qofsha në punën tënde, kujdes, ruju maksimalisht, e mos iu dorëzo qëllimit, se unë s'kam për qëllim. Ngase këtu Allahu xhelle ue ala, kështu i ka edukuar gratë e ashabëve të pejgamberit, ose para kësaj gratë e pejgamberit sallallahu.